Atëherë, juve keni patur mundësinë që të bëni një lojë mjaft interesante me Diamond Dental. Një buzëqeshje e bukur nuk ndryshon vetëm pamjen tuaj, ndryshon dhe mënyrën se si ndjeheni, si flisni, si qeshni dhe si përballeni me botën. Për këtë arsye, mijëra pacientë nga Shqipëria dhe e gjithë bota i kanë besuar Diamond Dental kujdesin për buzëqeshjen e tyre me një ekip specialistësh të nivelit të lartë, teknologjinë më moderne dhe shërbimin 24 orë. Diamond Dental, aty ku ekspertiza takohet me përkujdesjen dhe buzëqeshjet shndërrohen në vepra arti. Shohim këtë klip dhe rikthehemi menjëherë pastaj. Ju duhet të vendosni një pajisje që mban buzët hapur. Në një glob do të keni disa letra me shprehje të ndryshme që kanë lidhje me Diamond Dental. Skuadra e tij duhet të gjejë fjalinë e saktë. U kënaqëm. Do na mysi. Mjekim. Që isha e para? Mjekim. Mjekim dentar me me kosto të ulët dhe teknologji të fortë. Stomatologji. Stomatologji. Estetika. Estetika. Terapi. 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 Mos flit. Peridontologji. Peridont Peridontologji. Shala hërit. Red, red, dontologji që e thash. Po. Qa për burgo? Ndër të faktët, Edhe ndër të faktët, Ndër të faktët, ndër të ndër të faktët, Ndër të paktët. me aktivitet, me aktivitet 24 orë, 24 orë, çdo ditë të javës. Mos e lexo me Ortodonci, Ortodonci. kirurgji orale, dhe maxilofaciale, maxilofaciale, implantologji implantologji dhe sedacion. dhe sedacion. Stafi Diamond Dental Për të gjithë ata që dëshirojnë të marrin një shërbim profesional për dhëmbët e tyre. për dhëmbët e tyre. Pedodonti. Në pedodonti? Në Donti duo. mirëmbajtje Në mirëmbajtje e dhëmbëve e dhëmbëve të qumështit. të qumështit. Dhëmbët. Dhëmbët. Meritojnë respekt. Si mi si? Meritojnë respekt. Standarde të larta, Standarde të larta, kujdes i specializuar, kujdes i specializuar teknologji moderne. dhe teknologji moderne. Stafi i specializuar në universitetet më të mira europiane. Diamond Dental. Diamond Dental. Krenaria e turizmit dentar. Krenaria e Përkujdesja për buzëqeshjen. Për buzëqeshjen, ka vetëm një emër. Diamond Dental. Diamond Dental. Teknologjia e fundit duke ofruar Duke ofruar kualitet. kualitet jashtëzakonshëm. Dhëmbë të shëndetshëm jetë e lumtur. Dhëmbë të shëndetshëm jetë të lumtur. Qyqa sa e gjatë. Transformon buzëqeshjen. Transformon buzëqeshjen. Me profesionalizëm dhe precizion. Me profesionalizëm. Për një buzëqeshje hollywoodiane, Zgjedhja ideale është vetëm Diamond Dental. Momente gazmore, unë do t'ju ftoj tani të vini të merrni ca dhurata që ju kanë ardhur e janë ju lutem tek skena. Shkojmë së bashku tek skena. Ndërkohë që fermerët drejtohen tek skena, ju kujtoj shikues të dashur që vetëm pas pak do të mësojmë se kush do të largohet sonte nga kjo aventurë, nga ferma VIP. Nëse do të jetë Sara, Iliri apo Zhaku, fermeri që do të lërë garën në këtë pikë të lojës. Ja tek jemi yje, t'i gëzoni këto dhurata që ju kanë ardhur enkas për juve. Sa bukur. Na thon. Faleminderit Darte. Ja, gruaja jam shku me të mush me dukat. Faleminderit Dart. Sa e bukur. Jewelry. Wow. Mua e njëjta veç blu. Shumë shumë e bukur. Unë i kam kështu. Faleminderit Dart. Faleminderit. Ah, Sa e bukur. T'i gëzoni yje, t'i gëzoni të gjithë, do takohemi vetëm pas pak së bashku për të mësuar se kush do të largohet sonte nga ferma VIP. Qëndroni me ne ka publicitet.